forcave të armatosura shqiptare i nevojitën të pakten 420 ushtar profesionist. Për shkak të kuotave të paplotsuara, forcate armatosura po shvjelojnë fazën e tretë për rekrutimin e ushtarëve të rinjë. <Nu> <Nu> në këtë fazë rekrutimi, neve kemi nevoj për rrët 420 ushtar profesionist. Kemi nevoj për 20 student pas universitarë të cilët pas një viti kursi do titulojnë oficerë, Këtë radhë ndalesa ishte në qytetin e Shkodrës, shefi qendrës së personel rekrutimit në Shkodrë, kolonel Fadil Ciroku, thot se fokus të kryesori forcave të armatosura është të rekrutoj brezineri. Mbështetja dhe kushtet që kanë sot ushtarakët në ushtrin shqiptare janë më të mëdha, thot kolonel Ciroku, tuk eftuar të rinë që të bëhen pjese sajë koha për të rekurtuar, koha për të bërë pjesë e forësat armatosura është tani. Deri në fund të gushtit, ne jemi në proces të këti rekrutimi me mbështetin që qeveria i ka dhënë, forësat armatosura ndjenë më të motivuara me ngritin e rogave që është bërë kohët e fundit. Zdo ushtë arak që bëhet pjesë e forësat armatosura, a i është i mbështetur nga ana sociale, është i mbështetur personi edhe familja. Brezi ri është, është gjaku dhe shpirti këti vendi. Neve kemi nevoj që këj breziri të shërbej forësove të armatosur. Qarku i Shkodrës ka repartin ushtarak batalionin e partë të komësoris që ndodhet në vaun e dejes, dhe si gjitë repartet e tjera i ka nevoj për plotësimin me ushtar profesionist, të cilët, më pas, mund të shvillojnë karierën e tyre, tuk e mare dhe gradat si pas të për në oficerat.